Referuar nevojave emergjente për ujitje të bimësis në Tiran, drejtoria e përgjithshme e pastrimit dhe gjelbërimit, institucion në varsin e bashkisë të Tiranës ka hapur tenderin për realizimin një studim projektimi për rjetin ujitës me pus. Qëllimi i projektit është që të gjendet vendi më i përshtatshëm për hapjen e pusit, si dhe të projektohet që të mund të përballoj me ujitje zonën për rreth. Projekti synohet të zgjidhë lidhjen dhe përcjelljen në një tubacion kryesor shpërndarës. Sipas dokumenteve të tenderit me vlerë 1 milion lekë i cili mbyllet më 20 qershor, studimi dhe projektimi duhet të marrë parasysh që prurja e ujit nga pusi të jetë jo më pak se 5 litra për sekond. Dokumenti përcakton termat e referencës për ndërtimin e rritjes ujitës me pus në 4 zona të lumit të Tiranës, ku parashikohet të ndërtohen 4 puse për ujitje dhe përmbushje të nevojave të bimësisë në zonën njësisë administrative numër 4, në njësinë administrative numër 9, në njësinë administrative numër 11 dhe në njësinë administrative numër 8. Tenderi përmban hartimin e një plani të detajuar për rrjetin kryesor të vaditjes, që përfshin vendodhjen e tubacioneve, lidhjet me puset dhe zonat e vaditjes, përdorimin e materialeve cilësore dhe të qëndrueshme për tubacionet dhe pajisjet e vaditjes, si dhe instalimin e tubacionit kryesor dhe shpërndarjen e ujit nëpërmjet valvulave dhe sistemit të shpërndarjes së ujit. Kosto totale e ndërhyrjes do të përcaktohet nga preventivi përfundimtar i objektit, që do të përgatitet bazuar në projektin e zbatimit, specifikimeve teknike duke marrë parasysh edhe kërkesat e veçanta të investitorit në lidhje me standardet e pranuara. Është parashikuar që fondi limit i punimeve të zbatimit të mos kalojë 13.3 milion lekë pa TVSH. Referuar dokumentit, pa një sistem vaditës të qëndrueshëm bimësia rrezikon të thahet, veçanërisht gjatë muajve të verës kur temperaturat janë të larta dhe rreshtjet janë të pakta. Mungesa e ujitjes mund të çojë në dobësimin e strukturës së tokës dhe rritjen e rrezikut për rëshitje të dherave. Për këtë arsye vlerësohet si domosdoshmëri kjo ndërhyrje për ruajtjen e gjelbërimit në kryeqytet.